Arrestohet autori I aksidentit të ndodhur dje në Durrës, ku mbetën të plagosur dy efektiv policie. Sipas burimeve zyrtare të drejtorisë vendore të policisë Durrës, u arrestua në flagrancë për veprën penale. Shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor shtetasi me inicialet SK, 67 vjeç, banues në Durrës. Pasi në datën 13/8/2021, në rrugën përballë portit të Durrësit, duke drejtuar mjetin tip Benz, aksidentoi patrullën e forcave Shqiponia, në të cilën ndodheshin dy efektiv. Dje rreth orës 12:10 minuta, në lagjen me numër 4, një mjet me drejtues pikërisht shtetasi me inicialet SK u përplas me patrullën e forcave të posaçme Shqiponia, e cila ishte në shërbim. Si pasojë përplasjes, u lënduan punonjësit e policisë, shtetasit me inicialet KH dhe AK, të cilët janë dërguar në spital nën kujdesin e mjekëve. Materialet e kësaj çështje I kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor në Durrës për veprime të mëtejshme.